Tragjike, futbolli nazi ndahet nga jeta në mosh të re lojtari njohur pësoi atak në zemër. Lojtari 21 vjeçar i Atletico Tucuman, Fabrizio Navarro, ka ndruar jetë në banesën e tij. Të gjitha mediat e Argentinase tregojnë se Navarro ka mbaruar stërvitje në më pas është nisur drejt shtëpisë. Djaloshi kishte konsumuar drekën në më pas ishte shtrirë për të pushuar, por nuk u çua më. Navarro pësoi një atak kardiak gjatë kohës që ishte në gjumë, gjë e cila i mori jetën. Sulmuesi 21 vjeçar së fundmi kishte kryer dhe testet mjekësore me klubin e tij të Argentinës, por nuk kishte shfaqur asnjë shqetësim dhe mjekët nuk kishin identifikuar ndonjë problem. Klubi ka përshëndetur për herë të fundit lojtarin e tyre me një mesazh në rrjetet sociale. Atletico Tucuman njofton me trishtim vdekjen e Fabrizio Navarro, një iri lindur në vitin 2001, i cili pësoi atak në zemër. Ne i gjendemi pranë familjes në këto momente të vështira, shkruajtën ata.